Vini. Ka thënë që është duke kryer punime, po lyhet Silia Blu. Tentojni dyrt. Tentojni dritare, siç ne to vëmë. Shikojni, keni gjitha blindato. Tentojni. Si do e nxirrni nga zyra kur janë të mbyllura dhe të blinduar? Mendoni se ka mendoni se në demokraci blindi është zgjidhje? Në demokraci, dini kush është zgjidhja apo jo? Në demokraci zgjidhja është vota, është shumica. Verdikti i votës dhe i shumicës. Është Miran. Ai që mendon se fshihet duke u vetë burgos mendimin e Edi Ramës ose duke lejuar që Edi Rama ta burgos në Alcatraz. A nuk mendoni se po shkohet drejt një përplasje në fakt kështu zoti Noha? Unë nuk shoh gjikundi përplasje. Një njeri vetëm nuk mund të ketë përplasje me të gjithë demokratët. Si mund t'i ofronte pengu demokratëve rrugën drejt pushtetit nga bunkeri, nga Alcatrazi? Nga cili vënd mund t'i drejtosh? Cila është demokracia? Demokracia është verdikt të shumicës pranohet. Me datë 11 vjetor, ka qenë një kuvënd që keni parë gjithë. Në Acar, në Bor, në Fortun, dhe ishte kuvëndi më i madhë. Dhe më historiku i zhvilluar ndonjëherë. Me datë 18, të gjithë demokratët e Shqipërisë vendosën për largimin e pengut, sepse nuk mund pranojnë që demokratët dhe shpia e tyre tjetë pengi Edi Ramës. Tani, që farë ngellë në demokraci? Duhet zbatuar verdikti. Sepse nuk ishte kuvënd një takim ku ishin familjar, ku ishin punojnës call centrash, apo ku ishin edhe të paguar të rilindjes për të mbushur salat. Tani, kjo është demokracia. Ndaj, për ju bëjë dhe herë me dje. Alcatrazi, kushtet e cilit Edi Rama ja ka krijuar pengut, nuk mund tjetë dhe nuk mund të pranojnë demokratët si shpilirie. Kjo, Seli, do të kthehet në një shpilirie. Do prisni datën 8 për ta kthyer? Sigurisht. Sot, deri më sot, ka patur afat për të zbatuar parimin numër 1 të demokracisë, votën dhe verdiktin e shumicës. Deri më sot, me datë 8, Sovrani e kthen nga Alcatraz të Edi Ramës, këtë godinë do ta kthej në shtëpi lirie siç ka qenë gjithmonë. Faleminderit. Kjo ishte deklarata e zotit Flamur Noka. Grupi rithemelimit të Partisë Demokratike tentuan të hapnin dyert e Selis, tentuan të hynin brenda për të mbajtur këtë deklaratë siç kishin njoftuar brenda Selis Blu, por të gjitha dyert e Selis ishin të mbyllura, ndaj dhe zoti Noka deklaroi se kishte ardhur bashkë me të tjerët për të hyrë brenda në selin e Partisë Demokratike në shtëpinë e Lirisë, por Edi Rama bashkë me pengun e tij e kanë kthyer në Alcatraz dhe kanë kthyer selin në burg të sigurisë së lartë. Rama mund të burgos pengun e tij, por jo ne, deklaroi zoti Nok.